Shoqata pajtimit të Xhakut në Çarkun e Shkodrës do t'i bashkohet nismës e prokurorisë së Shkodrës për të identifikuar të gjitha familjet e ngujuar nga gjakmarrja, një fenomen ky i përhapur në një mas të madh në veriun e Shqipërisë. Këtë bashkëpunim e ka garantuar sekretari i shoqatës së pajtimit të Xhakut në një prononcim për Star Plus. Si përfaqësues i shoqatës misionarëve të pajtimit të pajtimit të Shqipërisë, unë njoh shumë nga afër të gjitha familjet në Çarkun e Shkodrës që janë me probleme gjakmarrje. Jam plotësisht dakord me bashkëpunuar me prokurorin, me bashkëpunuar me kryetarin e degës, me bashkëpunuar me tëna organet drejtuese të shtetit shqiptar për këtë mision, si shkojmë te myllimi herë për gjithmonë se mos kenë Shqipëria këto probleme shumë. Ndërkohë që nga vetë shoqata do të kërkohet një bashkëpunim edhe më i madh me prokurorinë e Shkodrës për të ndjekur penalisht të gjithë ato që nuk zbatojnë ligjin, por që ngojnë familjet dhënë kundërshtim me kanunin. Të përpiqemi shteti, shoqata tan kush është me xhir fëmit që i kena të ngujuam jashtë kanunit. Pra, fëmia që janë nuk frekmentojnë shkollën për problem gjakmarrjet janë jashtë kanunit. Nuk e ka kanunit gujohen fëmia edhe gratë kur kunta, si spekulohet në emën të kanunit. Pra, unë kërkoj që të përpiqen a heti të xhirim këta fëmi, të bisedojmë me familjet, me palen e dëmtuame si nuk i kanë qenë në shkollë nën frigën se për na i vrasin. Tja u bëjmë të kjartë shteti dhe misionarit si ky është jashtë kanonit edhe të shkojnë fëmija në shkollë. Më nej, fazën e dytë të përpiqena si t'i qetësojmë këta familje. Me këtë nisim të prokurorisë të Shkodrës, por edhe të shoqatës së pajtimit të Xhakut, kërkohet fillimisht krijohen lehtësira për familjet e ngujuara, të cilet lejohen të frekuentojnë shkollën dhe të minimizohet fenomeni i gjakmarrjes për gjithë fisin, duke bërë që çështja të zgjidhet nga ligji, pikërisht tek personi i cili ka bërë krimin. Megjithatë, ky fenomen në veri të Shqipërisë vjen prej shumë vitesh të mbijetoj, ndaj të ndërhyrja e shtetit dhe shoqatave pritet të sjellë një zbutje të kësaj gangrene që nuk po zhduket nga mendja veriorëve.